Lajmet janë të jashtëzakonshme. Berati patjetër përfiton shumë, patjetër jam i bindur edhe për Kosovën shumë shpejt. Pjesa ku zbuluar nafta është ka dhe banorë për rreth, apo është një pjesë e malit. Ta shkojmë, ta vizitojmë në atje. Shumë qytetarë të Beratit kanë qenë të detyruar me shku me punu në mal për me shkru Enver. 50 vite pas, në të njëjtën mal, ka pasuri natyrore. Është mëngjes i së shtunës dhe unë jam në qytetin e Beratit. Në qytetin e cili si vjet ka thyer rekordet e turistëve, pa pasur bregdet. Ndërsa në nëntokën e saj është zbuluar naftë e cilësisë lartë. Nafta e zbuluar është e cilësisë më të lartë. Është hera e parë që kjo ndodhë në vëndin tonë, sepse burimet e naftës që janë zbuluar në shkurë janë burimet të një naftë të rëndë, por nuk është një naftë që mund të hyjë në konsumin e automjeteve. Pas se nisëm për në Berat, e kam kontaktuar kryetarin e Beratit, zotin Ervin, i cili më ka thonë sa përvarisht në Berat, lejmëram edhe do të takoj. Për më spihu shumë kohë, për e të rëgoj një mesaj, me të rëgu që jemi këtu. Si e, mirë, falenderit. Falenderit, për mu është era e 4.25. Po shumë mirë, më vjen mirë. Dhe sa vi e vrejt një diçka ndryshe, po është diçka që një sen vetëm që ndërën njëjt, është një mikritja e njëjt, është gjithmonë e njëjt. Sikur në prill, sikur në shtator, sikur në korek, a është veçan ti e njëzve këtu? Mendoj që gjë e më rëndësishme në fakt është ajo. Tani Berati është qytet me shumë traditë dhe patjetër me histori shumë gjatë, 2500 vjeçare. Por patjetër që pika jonë më e fortë, ajo çfarë ne kuptojmë edhe për turistë që vizitojnë qytetin tonë, është pikërisht mikpritja dhe buzëqeshja që kanë njerëzit. Dhe ne jemi me fat, jo që jemi Beratas, por ne jemi me fat që jemi shqiptarë, që kemi këtë vend kaq të jashtëzakonshëm, me një histori kaq të pasur, me objekte trashëgimisë kulturore dhe tash me një pasuri nëntokësore e cila është zbulu së fundmi, që është naftë edhe gaz. Tjetër gjë. Pasurin gjithashtu nëntokësore. Si? Të jemi të sinqertë. Ne shpresojmë fort që këto lajme të mira që ne kemi marrë nga shelli janë lajme të cilat vërtetohen përfundimisht në fund të këtij viti, ku ne do të kuptojmë realisht se çfarë do ndodhi pastaj me një plan 3-4 vjeçar me vetë atë çfarë shëri parashikon të bëjë në zonë. Do të kuptojmë që ajo është një pasuri që ose një zhvillim që nuk ndryshon Beratin, ëh, ajo është një ndryshesh, është një zhvillim që në një mënyrë ndryshon edhe Shqipërinë. Dhe aq më shumë tani që ne e kuptojmë se sa e rëndësishme është energjia, pavarësia nga pikpamja e burimeve energjisë. Pas luftës në Ukrainë. Eksakt, kështu që ajo është një ka një rëndësi strategjike. Besoj unë jo vetëm për Shqipërinë, por fakt për rajonin. Patjetër jam i bindur edhe për Kosovën shumë shpejt. Sepse vetvetiu të pasurit burime kaq afër natyrore, aq më shumë për vende që kanë një marrëdhënie vllazërore, është nuk është gjë e vogël. Dhe duhet parë edhe nga pikpamja deri diku dhe pak a shumë geostrategjike për veten tonë ose për qëndrueshmërinë tonë nga pikpamja e burimeve të energjisë. Ndërkohë pasaj Berati patjetër përfiton shumë, kuptohet që ajo çfarë ne dhe bashkunojmë shumë fuqishëm me shellin për këtë gjë është që impakti mjedisor të jetë minimal. Dhe mua m'vjen shumë mirë që shelli vetvetiu e ka këtë si prioritet. Nuk ndodhet pranë qytetit Beratit, kur jenë në qendrën e qytetit ose në zonën muzeale nuk e shef zonën ku ajo është duke u zhvilluar, por unë nuk dua të flasë shumë detaje, sepse edhe vetë kryeministri ka bërë një prononcim, por unë di të them vetëm një gjë, që deri tani lajmet janë të jashtëzakonshme. Dhe unë shpresoj që këto lajme të jashtëzakonshme të në një lloj mënyre të certifikohen nga, si më thën, një ndër hapat e fundit që shelli ka për certifikimin e volumit të naftës që është e nxjerrshme në atë zonë. Besoj duke filluar testimin nga muaji tetor dhe duke përfunduar atë ose të paktën rezultatet e para duhet të vinë në muajin dhjetor. Dhe në qofë se ne vazhdojmë që... Pa e pjesë ku zbuluar nafta është ka dhe banorë për rreth, apo është një pjesë e malit? Është pjesë mali, kodrinore, në që se mund të përkufizohet. Ta shkojmë, ta vizitojmë në atje?
Jo, shelli, patjetër ti mund të shkosh sepse është zonë e hapur, zonë e lirë. Por aty ku shelli operon, patjetër që ata kanë kushtet e tyre sigurisë, nuk futesh dot brenda. Por të kalosh për patjetër absolutisht, është pranë atij kodrës si shkon atë Shpiragu në të djath. Që këtu të duhet rreth 30 minuta për me vajt me makinë. Rruga është e shtruar. Në fakt shelli ka bërë disa çpime në atë zonë, se ky është eksakt, ky është Shpirag 5 tani. Po. Shpirag 4 është testuar. Kështu që jam 5 puse, po kuptohet operimi kryesor është Shpirag 4, Shpirag 5, ku në 5 sapo ka përfunduar çpimi me sukses i pusit prej 6200 metrash, se shumë e rëndësishme kjo për të thënë. 6200 metra në tokë. Do të kuptosh që është një ndër puset më të thella në Europë. Llogaritet i shikon atë malin atje është një lloj sikur fut një gjilpër brenda. Po. Prej 6 kilometrash. Domethënë nga pikpamja teknologjike, dhe në fakt vetëm shelli mund të bëjë këto lloj operime sepse janë atë çka mbron, të shiku, të ulëmtu për këtë lajm. E pa është një lajm se si para shumë viteve, shumë qytetarë të Beratit janë kanë qenë të detyruar me shku me punu në mal për me shkru Enver. Edhe thash, çfarë ironia domethënë, sa vjen 50 vite pas në të njëjtën mal, ka pasuri natyrore që më vesh më do shumë interesant si... Ka qenë ne jemi rritur me atë, me ato shkrojat, sepse... Kur ka qenë ato shkrojat? Po, deri në vitin 90, po po. Në vitin 90, pastaj nga Enveri u bën Never, ca ko. Po do ka si një uponi, pa. Pastaj me kalim në kozi kanë marrë guret, me sa kuptoj unë, por... A fortës ka qenë ajo, Never. Ne jemi rritur, sepse që ose ti shikon Shpiragun, Shpiragu ka, le themi, është si mali prerë, po ta qojmë ne, sepse ka këto brezë, exact. Edhe në çdo, se cilin prej një nga ato ti ke pasur një shkrojnë të madhe. Se cila shkrojnë kishte qenë e punuar prej një fshati caktuar. Po po, bëshe me punë vullnetare, normal. Vullnetare. Punë vullnetare, por me motivacionin e...